Ai gjithmonë u kanë shumë gjelos dhe s'ka pas pik respekti për mu. Ka dhe shumë po gjithmonë u ka qitë poshtë para kret rejthit. Jam në moshën 40 vjeqare dhe mas 20 vjetë e martes jam dëtyru munda prej burrit. Jam martu e re dhe jam mundu maksimumin me dhanë krejt qka kom pas mundësi prej vetës. Veç me funksionu kjo martes për hatër të fëmive. Sepse gjithmonë si kom dash me shpirë qifte që janë da për qefet veta e s'kanë mëndu për fëmijët. Nuk po du me hinë detajet të historisë, se është shumë e gjatë. Po veç po të regoj arsyen. A i gjithmonë u kanë shumë gjelos dhe s'ka pas pik respekti për mu. Ka dhe shumë po gjithmonë u ka qitë poshtë para kret rejthit. Familje tona janë kanë kundur e saj qka i ka thanë, a i prap ka vazhdu. Sa herë që ka ndodhë, a i me më fëndu, do me thanë, ka thanë sene që s'janë kanë vërteta, kishë unë mos më tut për ti, e trahtoj e që si sene palizje. Unë i kom thanë që nëse edhe njëherë ndodhë, ka munda për tije, po ka ndodhë shumë herë e unë e kom falë për hatër fëmijëve, mos me prish familjen. Mas shumë muqe, ku më ranë depresion, mas kom mujtë, as me shku në punë, as me ndrejsh kur gjo. Veç ratë kom nejtë. Edhe kera vendos për hatër fëmijëve me shku në pushim. Po i kom thonë pare se me shku që nese nuk sillesh mirë me neve, kjo është hera e fundit, s'ta fali ma. Po ka vepru njetë, bile edhe ju ka thonë tjerve, para meje, kjo është e smut. Po në me, kjo u kanë hera fundit, si e në këthy shpi, ja kom lip divorcin. Ka kundështu me kretë forcen, mos me ndodhë, u mërzit shumë. Ka u shku veç ka qajtë, ka thënë, ka me lëndu vetën se nuk jetoj pa ty. Fëmija jonë të mëdhaj, edhe ata i kanë pa kretë gjarjet. Edhe unë me fëmi kam folë për para, ju kom thënë që kjo është shansa e fundit. Unë sa jena kërë bashkë, ju kom kujdes për ta për gjithë shka. Jam kanë burë e gru. Shpia i gjatë procesit, gjithmonë, unë ka thënë që nuk dana ka me që botën tjetër edhe ty edhe vetën. Po unë i kom thënë ti muve që unë ke që në botën tjetër, për vete banë qka dush. Po kom pas shumë mërzi të madhe. Shpirt pëse ne ka ndodhë ma shumë përpjekjeve. Ta shika 2 vjetë që jena nda, unë jam e këfjell pak e shkojnë punë. Kujtesta për fmi, po kun dëgjoj që a i shkone për njerëz e kanë kisha u mërzit prap u mëdhimët, edhe pse a i me njëherë e ka gjetë tjetrën. Ju falendroj që e lexuat.